Aderimi i fundit në Vetëvendosje u bo para pak ditëve kështu një një javë ose 10 ditë maksimalisht. Xhema, Xhemal Hasani e kthej gardhin dul në partinë që i ka fitu shumicën e votave në Kosovë. Xhemë, mirë se erdhe. Faleminderit Shpëtim, mirë se ju gjeta. Qysh po nihesh tash si Xhema i update-um në katror. Shumë mirë po ndihna, shumë interesant, me thonë drejtën. Fillimisht, më lejoni t'ju falenderoj për ftesën, edhe një herë, për Mirë se ke mundësinë. ardhur, faleminderit Xhemë. Ë, jam befasu deri me atë ditë që kom aderu në Vetëvendosje, me thonë drejtën, kom thonë çka kanë këta njerëz që atë shumë po e dojnë Albin Kurtin. Aha. Por një me nuk kishin pas faj. Pritjen që ma ka Do me bo, thonë, pritjen që ma ka bo, më ka befasu. Edhe puna e lëvizjes Vetëvendosje ish, e ke po sa do që t'jenë temperaturat e larta, po, kur shkojsh në bazen po, ose në batllavë të ju, po, që priton me hi, po, deri të hish o zor. deri të hish, po kur po hish e ke po që valla po pritoj me dal. Edhe këtu ish qashtu. Gjithë kanë thonë Xhemë deri të hin o zor tani mo nuk ka telashe. Kështu që Shpëtim, ju dini që unë kam qenë dhe vazhdoj të mbetem i majt. Mm -hmm. Subjekti cilin e përfaqësoja deri më atë ditë që, që nga viti 2013 realisht, deri më atë ditë që kam aderu në Vetëvendosje, ka qenë i spektrit të majt. Mm -hmm. Natyrisht që edhe lëvizja Vetëvendosje deklarohet se është spektrit të majt, edhe në momentin që Nisma mori vendim me ju bashku Partisë Demokratike të Kosovës, Që aty u theve? Unë që aty u theva, sepse me 11 maj në momentin që kryetari i PDK-s, zoti Hamza, e ka refuzu kërkesën e zotit Limaj, unë kom dalë me një deklaratë dhe kom thonë që nuk mund ta mbështes Partinë Demokratike të Kosovës, dhe qëndrimin e njëjtë e kom bajt edhe me 19 maj, jom kanë në liqenin e Batllavës, bile me Feron e me një shok Albanin, kur u deklaru Nisma që doli publikisht për mbështet PDK-në, thashë unë e vazhdoj me qëndru prapa asaj që kom thonë me 11 maj. 11 maj. Nuk ma mur menja, hajde ti në listë nuk pjo pranojna, mm -hmm. po hajde një mana. Me na bo një argat, bro? Hajde bëna një argat, nuk po ta bëj argatin ty hiç, jaran, po po ja bëj argatin popullit. Okay. E qysh e ndihmon popullin? Tu e ndihmu Albin Kurtin. Edhe vendose me dalë. Edhe vendosa me aderu në Vetëvendosje. A i prev diçka, a i prev naj sen? Kështu zakonisht thojnë ku doj me, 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 me në rrugë ta rrugë, thojnë e pava një anë, e pava një ashtu. Zakonisht ta që bo në vlja. Me thonë drejtën, unë jam shku, ti e di që unë e kam parime. Po, të lutem. Në politikë. Edhe kom pa që u përputh vizioni im politik ma shumë me lëvizjen Vetëvendosje, edhe punët e mira të zotit Shpëtim Bulliqit, kryetarit aktual atje në Podujevë, po ashtu edhe të kryeministrit në detyrë dhe padyshim kryeministrit të ardhshëm, zotit Albin Kurti. A po bëhet qeveria Xhem tash? Qeveria populli ka fol, na i Po. ka dhënë 48%. Të buta. Momentin që të certifikon rezultatet, ne do të fillojmë komunikimin me Po. partitë opozitare, Me cilë do në mja nisë më të pari Xhem? Po me të gjitha partitë opozitare edhe tash mbetet besoj që do ta ndryshojnë qasjen, do të bëhen ma konstruktiv edhe ata. Pse po thu nuk janë Mos ta kon. përsërisin gabimin që Nuk kanë janë bërë. kon po thu konstruktiv. Nuk a? janë kon konstruktiv, ju e dini që i kemi lut, që nuk ka ku shkon ma shumë, na me rrit nuk mujna vëlla. Po, Ju kemi ofru edhe nënshkrimet, po, bini emrat, po. nuk i kanë pru, po. menduan që po fitojnë e po ku meten. Shkoi Agimi valla me lyp këta emra Po që shko- u sillke. Shumë mirë u shku, shumë burrnisht u shku, biri bre vëlla emrat. Nuk i proshin, çka më ju bona ma shumë? Po. Ata zar do ishin me marrë dhe kryeministrin më. Ja, ball. Ja, ja, jo, keni kryt ju. Kështu që ne kemi Jo, botuar, keni bot ju. shpresojmë shumë, edhe është Në vërtet. momenti që me bashkëpunu, ne do t'ju bojmë, of- do t'ju ofrojmë bashkëpunim, po nuk është në dorën tonë, është dorën e partive opozitare. Ka në pozitë që keni më dhënë Xhema, veç hajdni bëni një argat edhe ju. Aty nuk jam kompetent me fol, Jo, se ha? ne pak ditë ka që kam Sa ditë të bon që ke hek do keni me? Vetëvendosjen ja dhe ditë janë bon. 10 ditë, a? Çka po thonë njerëzit Xhem, kallzom. Njerëzit, me thonë drejtën, ata votuesit e mi që i kom pas, Po, gjithmonë, 5-600 votues, Po. po do jev, nuk kom pas ma shumë, po. po kam ballë. A u rritën tash? U rrit, është një thani, thotë edhe nana e me pas mazën i qetë pitet e mira. Në vërtet. Edhe unë me kon kon ku jam tash, Po. i kisha marrë 5-60 mijë vota, jo 5-600, po kom Mhm. qenë një subjekt cili nuk është përqafu shumë Mhm. nga qytetarët e komunës së Podujevës atje. Kështu që në vetëvendosje mirë e kanë mirëprit edhe elektorati i tyre edhe votuesit e mi, Mhm. po më rëndësi është që kryetari aktual zoti Bulliqi, ë nënkryetari zoti Reselica, drejtori për shërbime publike, cilin e kom kritiku shumë. Ja s'ke lënë vend për kritiku. Bari Selimin ai e ka mirëprit, po ne kritikoj ata që punojnë, se ata që punojnë edhe gabojnë. Po pra. Dikush që nuk ka lënë gjurmë, Po. edhe pse ka qenë deputet dy mandate, edhe pse Po. ka qenë drejtor dy mandate, çka Po. ku mu marrën me to? Çka me hin hak atij njeri? Çka me marrë? Çka me qafa bosit atij njeri? shkreti? Unë e merrna me ata që Ma punojnë. të mlajt, ja ti ti ti. Po ashtu edhe Ti merresh me plepin. ish eh, Ushtruesi i detyrës, kryetarit qendrës Lëvizjes Vetëvendosje në Besianë, Abedin Zeka, që përmes tij edhe kom shku në Lëvizjen Vetëvendosje, po ashtu edhe kryetari i rinisë Vetëvendosjes Ardian Dervisholli më kanë pritë shumë mirë. A shkove për në interes tonë personale të popullit? Jo, dini që asnjëherë nuk kom punu për interesat mia personale. Nuk kom shku për interes qytetarëve, sepse do punë që janë kry atje po filloj nga niveli lokal, qeverisja lokale në Cilat? Ma s'pari në vitin 2020, kur ka fitu pa balotazh në zgjedhjet e jashtëzakonshme zoti Bulliqi, unë në atë kohë nuk kom qenë kandidat, mm -hmm. edhe kom mbështet zoti Bulliqi, ka pas numrin 12, mm -hmm. Vetëvendosje. Në atë kohë e ka gjetë komunën e Podujevës me një çerdhe publike. Mm -hmm. Sot janë 7 çerdhe aktive edhe 7 të tjera do të fillojnë me një shtator. 7 çerdhe, për sa vjet Xhem? çerdhe, për 5 vjet. 7 çerdhe për 5 vjet. 20 vjet, as një çerdhe publike u kon. S'ka pas fëmijë shumë Xhem? Gjatë mandatit të tij ka ndërtu edhe 5 shkolla, shkolla në fshatin mm. Lluga, në fshatin Shajkovc, në fshatin Dumosh, në fshatin Bradash, o shkolla Isa Boletini në Podujevë, do të 5 shkolla e 14 çerdhe janë ndërtu për 6 vite. 7 çerdhe. 7 çerdhe. janë edhe 7 pritet me fillu. Pritet, po do të bësh me një shtator. 7 domethënë. E ka gjetë Podujevën me një çerdhe. Okej. Okay. Do thotë qeverisja e tij e mirë, mm. transparente, mm. e barabartë. Mm. Po thom ka barazi sepse mundesh me hi lirisht me kqyr që ka drejtor që kanë qenë në subjekte tjera politike dhe nuk i ka kqyr Shpejtim Bulliqi ato. Në momentin që ka fitu, deri në fund mandatit, nuk ka nevojë. Jo, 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 i ka emëruar edhe të tjerë. Do thotë, e di që thonë një thonje popullore që thotë dielli është jargani i fukaras. Mm -hmm. Shpejtim Bulliqi është dielli i fukaras. Okay. Veç unë e qanë jo njerëz. Edhe pse e ke kritiku Të cilët e kom kritiku. E ke kritiku, bës ke lënë vemra pa i shku për me do me telefona, me do video, me do rrugë pa ushtru, me do lloqe, po, me do. Nuk jam pishman. Nuk je pishman domethënë. Ju kom thonë edhe ditë edhe sot po thom ju. E ke sakatu domethënë. Ke në rregull. Njeriu fillon t'i godas po. njerëzit që i don, prej kur është në barkun e nanës. Po. Edhe ato që e don edhe e kritikon. Për godet fort mundesh me lon me pasoja. Për dallim prej pjesës tjetër të opozitës, të cilët kanë prit mos po dështon Shpejtim Bulliqi e me përfitu ata prej dështimeve të tyre. T'i vjedhin programet. Po nuk i ka vjedh Vetëvendosja. Po dikush, po më jo, po tham jo që Vetëvendosja. Kështu që Shpejtim Bulliqi edhe pse e kom kritiku, mm. nuk u tregu hakmarrës. Nuk ka treguar, nuk ka treguar inati. Po në demokraci, demokraci kritika po, është e mirë. Po po. Se nashta të tjerëve me kon kon vend Bulliqit. Ne u kanë bo aty në këto kritika, nuk u kishin fol, se jo me prit kaq mirë. Tjera projekte gjejmë çka ka më Unë po. Është do thot jo veç komuna, po qeveria çka ka. Ndërtimi i disa rrugëve, rruga për Merdar që u përfundua? Rruga A përfundu gjejmë kjo rruga Prishtinë Podujeva? Po, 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 po. Jo, është është në përfundim ato është obje, projekti prej qeverisë, nuk është prej Shpejtim Kur po kryet gjejmë? Por ato që kanë kon prej ka më kry, mos u bëni Kur po gjejmë ka zona kur? Edhe Dimal Basha shumë shpejt. Kur o gjejmë që shumë shpejt? Kur? Shumë shpejt. Ja, ja, pret, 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 kur gjejmë? Po, kur? Po më let folje. Patjetër. Po më let flas. Patjetër. Të lutem. Hajde. Se hala nuk i përfundova se Hajde, shumë projekte. Projektet e shumë projekte gjejmë. Po. Ajo që kam ka bind më shumë ti punë me ju bashku, është që nuk kam bajt inati me mu. E kam okay. mirëprit kritikën. Po. Edhe Albin Kurti atë ditë, kryeministri po. vendit, kur kom aderu më ka thonë, mos e ndërprej kritikën, vazhdo. Maje qështu që tempo. Po. Edhe brenda Lëvizjes Vetëvendosje, mm -hmm. vazhdo kritikën. Se ai që don, edhe të kritikon. Unë asnjëherë nuk jam marrë me personalitetin e dikujt, me privatësinë e dikujt. Sigurisht. Ajo është me pjesë me punën që e kryen. Me me thonë drejtën, kom pas me kompani që e kryen, me kompani që kanë fituar tenderin, nuk i kanë kryer do punë që duhet edhe me ata. Që i kanë gjejmë kur. Bo pranimin e punimeve, rruga. Kur vjen ti prej Podujevës Prishtinë për 25 minuta. Me thonë drejtën. Afërsisht 30 minuta erdha. Po. Për 30 minuta e marrë. Me ko rruga vjen për 10. Prej Podujeve. Rruga shumë shpejt mrena pak ditëve ka me përfundu, ke me shku, me pre shiritin. Nuk u konë e lehtë, ka pas pengesa, ka pas un... Që sa ka fillu gjemë ti e din se i bjen Podujevë për ditë me shku. Nuk e di saktë që sa ka fillu, po shumë mirë është shku, shumë shpejt është shku. Nuk e kemi menduar. Më kur kryet kallzon? Ka më kry shumë shpejt, nuk po muj me të ty një datë, se tani ti mundesh me më kap për po, fjalë, shpejt po, po, plus ti plus ti nuk je ministër i infrastrukturës. Nuk jam ministër, bravo. Ta heke këtë përgjegjësi. Për nivel lokal pyetëm çfarë duhesh atje se jam unë Po. Ngjarje, jam e di çka ndodh. Çka ka projekte të mëdha që ti e ke duartrokit kryetarin e komunës? Uh, Përveç çerdheve shkollave. Me thonë drejtën, është stacioni i autobusave. Okej. Okay. 20 vjet nuk kemi pas. Po kam tmerri. 20 vjet s'kena pas kurrë o gjem. Tmerri i Zotit. I në tekit 20 vjet që gjem, s'ka pas kurgjo në këtë vend. Stacioni i vjetër i autobusëve u kon gjendje të mjerueshme. Po. Sot. Po. Unë dalë ti e din që unë shetiti. Po. Nuk e dini a je në Düsseldorf, Po, nuk e dini a je në Köln, po. a je në Frankfurt, Ku ti po do a je jev? në Bruksel, kur shkojnë stacionin e autobusave. Kur e çon kujt hop, Podujevë kokna. Podujevë je. Okej. Është tregu i gjelbër. Aha. Më shku me po, me standarde E evropiane. pse Xhem s'i ke përmend që të para një jave? Jë, nuk më ke përcjell. Që Nuk më nuk ke më ke përcjell, se kom përcjell. përmend. Pse mos e ke përmend I se kom para një përmend. jave Jo, me jo, thonë, jo. po i ka bo, O, qërë është mirë dhe kur i bën mi thon bravo që i I ke kom bo. thonë. Edhe kur i kon opozitë. I kom thonë, A i ke thonë? i kom thonë. Okej. Çdo herë të paktën moralisht e kom mbështet, Aha. edhe politikisht. Me kur video ka s'ke bo- dale, me kështu. Jo, kom Pak, dalë edhe me video. pak, ma shumë. E, Mundi me përcjell edhe debatet që kemi pas televizive gjatë fushatës elektorale, për zgjedhjet lokale, Po. ku kom thonë, çka më pëlqen Shpëtim Bulliqi, që Ha. pranon kritikën, edhe kudo që ka shkel koma jam, Po. që E ka ndalë, çu kom ekipën thonë me që me të punë. Ka është nevojë. parregullsit, nesërmen e ka çu ekipën e ka përmisu atë gabim. Shpëtim Bulliqi Okej. edhe drejtori për shërbim, për shërbime publike, zoti Bahri Selimi, Mhm. janë dalë, edhe nuk më kanë majti nati asnjëherë. Unë atë ditë kur kom aderu në lëvizje Vetëvendosje, kom shku pa asnjë kusht. S'ki kusht. Kushti i vetëm ka qenë lem të punoj qështu. Çka be bo për shembull Xhem? Po qështu, Çka ke me ndryshu ti tash Vetëvendosje? Evidentoj problemet ku janë qytetarëve, se unë i njoh shumë mirë problemet e qytetarëve, i njoh shumë mirë. Çka ke me ndryshu Xhem ti në Vetëvendosje? Nuk kam çka me ndryshu, veç me Po thu, bashkëpunu. ku është në rregull. Me një mu, jo keni pa që edhe publikisht. Zoti Bulliqi thot, ko me thirrë Xhemajl Hasanin, Mhm. na shtam një mon, Okej. na shtam një mon, se i vyj njerëz energjik që shoh unë, se Okej. vetë është energjik, edhe i Okej. vyj njerëz sikur unë. Është e pamundshme me i di Shpëtim Bulliqi krejt problemet e qytetarëve. Sistemi mundet me i di. ujitjes autofunksionon. Shko pyeti, ata bojqë dhe fermer atje në fshatin Lups, Mm -hmm. cilët janë mjaft të Jo, kënaqur. nuk fola për Lups, për krejt Podujevën. kështu. Ë, po, edhe Ky Lupsi do u pa mo, ky. Lupsi e keni ky- po, ky u pa. është shumë. banalizu pak, pa Ja, nevojë. ka, ja, po s- Pa nevojë, nashta po. e kanë kap, që thojmë na Ata shqiptarët për për bishti. Po, Sa është- o, ai ujë pat sa dush, Qyre, ujë pat boll, dhe ke është një digë, dhënie ko gja dhënie. modhe, plus ju keni si vetë edhe vjet diga. Ë, kritikët e mi po të më Mandati shohin, diga. po të më shohin duke ecur mbi ujë, Po. nuk do të thonin çfarë mrekullie, Aha. po do të thonin nuk din të notoj ai. Okej. Dhe kur don me kritiku dikon gjithmonë gjon vend për A kritikë. pajtohesh që s'o kon far? Ë, Po pak kështu Jo, për- nuk pajtohem. Po ko pak për Jo, jo, u interpretu A? keq, u kon kohë fushate. Ca ja Slovenka Por një me, por një me ka pas nevojë, kanë pas nevojë banorët e atij fshatit, fermerët, S'pat, shku në bujqit. mediat nuk pat ujë mas dy Po ditë. jo, jo, ata ujë nuk është U qysh shterë, po shterë, Ata- vëllazër nxehtë është jo, jo, normal jo, jo. doj. Ata tjetër kun e ka Burimin. burimin, Po, mbyllet ajo veç sipas nevoje hapet edhe furnizohet kanali me ujë. pika zhegët për gjim. S'tash ka nevojë. Ka, ata s- kur ka nevojë shfrytëzojnë ato. Ka nevojë për ditë për Tani gjim. shkoj kom vizitu se unë mendoj A ka ujë tash? O mendoj nuk isha prit. A ka ujë Ti e di tash? që në atë kohë më kon E opozitë. di, a ka Mendoj ujë nuk tash? isha prit, unë jam shku ka A ka ujë. ujë tash? Ka gjim? ujë. Që ta shohim ju po tjerë shkojmë ka ujë, Okej. ka ujë. Edhe mos na shtini se e bojmë prej lupçin merdar. Po, me me me, me kanal. Me Shko, kanal. ja, sa shkojmë shumë fusne. Që si far slovenkash. Kush që Se këtu me pak- kubik s'ka. Sinqerisht u banalizu, po opozita që të punë e ka vëlla. Po. Që të punë. Qyre, e gamja keq ashtu pak për me kap. Ë, Nuk u kon e gamja, Jo, nuk u a? kon e gamja shpëtim, po ta mendze nuk presin. Tash e ke pa që edhe mua, po më thonë nuk bashe. Ja. Po më thonë njeri i Rusisë, Nuk ban me. njeri i apo- Serbisë. Apo, apo të Nuk e shajnë din në ata- gjim. Nuk e din ata që unë Ja, e nuk kam ban, kjo është gabim. Jo Ban. veç ty, po asnjërit. 13 antarë të familjes. As kërkuj s'bën me thonë kështu. 13 antarë të familjes i kam të masakruar në vitin 1921 nga Erthia e Beogradit. Davdi. Faleminderit. Nuk e din ata për çfarë familjes vjone dhe sot më thonë Nuk të bën bash, kështu. Kjo se është ke kalun kjo është gabim. vetë vendos. Kjo është gabim. Do të thonë jo veç për ty, po për secilën që jeti këtu, kështu është. Edhe e- nuk ka e mirë mu turpshme. bazue në komentues, e në ata njerëz që po një Atë kanë shoh gjëm shumë kështu, atë kanë kritikuar Ma shumë. shumë atë jam kanë shonë që t'jo vdet se prej që kom lind. Po mirë është puna, kur Do merret të thonë dikush, ka shumë kritika. kur merret dikush me mua, jam shumë E mirë. pse po të shajmë për gjim? Pse? A pse Po pse më ke ndru? shajnë, po më shajnë se ju kanë olë tagjia, vëlla. Nuk mujnë me ardhë ata në pushtet. Se sot mi thirr Albin Kurtin, një ka një, një në kom po presin me ardhë mu bashkëpunu me Albin Kurtin. Edhe Po me thu që- Shpëtim Bolliqin. Po thu që Ja kena nalë tagjin, ta gjin. ja kena nalë tagjin, por që ata më shajnë e më kritikojnë. Çka keni Po bërë? nuk gjim? e kam problem, unë jo mboj. Qysh e nal ta gjin gjim? E ka nalë populli, ja ka dhënë Qysh? 50%, 51%, 48%. Po këta kanë boll bro? Ata i kanë ka 23, 4, 19, 8, 9. Por që ta më shajnë, nuk e kom ditë që jam kaq i rëndësishëm për Aha, parti tjera. aha. Tash prej kur kalova në vetëvendosje, çka na ke bo, na morën qafë, pse shkove, ku i kon deri dje vëlla. Ku i kon deri dje, dhe nuk kam nevojë Mhm. me shku përmes dikujt tjetër unë në lëvizje në vetëvendosje. Shkon vetë burr. Pse me shku në përmes PDK-s? PDK-n sot e kije bashkëqeverisje me lëvizjen vetëvendosjen Podujevë. Nëse nuk punon Shpëtim Bolliqi dhe nëse pse po bashkëpunon me to? Pse nuk pe prishat marrëveshjen me to? E pa ata pas kanë dashur me shku në një herë te ta. Tani me kalu te Vetëvendosja, jo po shkoj direkt, po shkoj drejt për drejt, te Shpëtim Bulliqi. Apo naj, se u bo tash kjo pyetje tash e zakonshme more Xhem, kjo pesë projekte të mëdha të qeverisë për shembull. A i ke fillu me detektu hala? Që një javë ke dalë ti, ndoshta ki mujt mos mi pa deri tash Jo, jo, po. se ju e dini që unë jam njohës i politikave globale dhe nuk kam Sigurisht. hyrë asisht në Sigurisht. Vetëvendosje, i kom përcjellë edhe punët e Po. Albin Kurtit. Ju e dini, kur është në pyetje diçka thoj opozitën, e keni një zakonisht, Mhm. që një farë mënyrë gati pa të na arrit me mbi me mbind edhe mua që Albini do me na prish me Amerikë. Mhm. Dhe po që thonë ky veç te veriu po kapet. Mhm. Se këta e dinë që te veriu i ka dhezë Albin Kurti. Mhm. E dini Shpëtim që ma shumë se 10% e territorit të Republikës Kosovës, pjesa më vitale me resurset minerale, ka qenë e okupuar për 22 vite me radhë. Edhe pse kufini më konë në pikat kufitare ku ma sot. Do të thotë në ka qenë në kontrollin e strukturave paralele serbe. Banda ki edhe në Prishtinë, ki edhe në Ka provu Pejë, ki edhe në Fori, Soare, ki po edhe veç jo sikur në veriun e Graçanicë. Mitrovicës. Jo Ka sikur në pas veriun ma e shumë Mitrovicës. sigurisht, po i ndërtu Ka vazhdimisht. provu KFOR-i francez, Mhm. ka provu KFOR-i italian, e karabinierët italian. Ka provu KFOR-i gjerman, ka provu KFOR-i turk. Xhem, Amerika nuk ka mujt me bo çka ka bo Albin Kurti në Mitrovicë. Xhem, pas ke Ja, ndryshu, shpetim. pas ke ndryshuar mena kështu. Nuk kam Pas ke ndryshu kur ndryshuar gjë, mena. po kjo është e vërtetë, A të kjo është kujtohet Gjuricin realiteti. Xhem që kanë ngre zhag prej pjesës veriore? A të Kur kush kujtohet nuk është pjesë të mohu, speciale? kush është nuk kur kush nuk është të mohu, edhe Do të thonë të punë, kujtohet. kujtohet. Ai treni Po. që ka pas monis pe Beogradit marrë në Mitrovicë, a të kujtohet? Kujtohet edhe ai. Ardh. Kujtohet edhe ai. Po, por me Veç ti bëjmë Qëra- me dy pyetje të po vogla. patjetër. Pikat kufitare e din që ngon në Bërnjak edhe në Po e di. që shumë vjet. Po. Do të thonë është, po më kon kontroll. Nuk pa pajtona me ty plotësisht. Kush ka i pas- largoi ka- barrikadat? Ka pas banda. Kush i largoi barrikadat? Jenë larguar në kohën e kryeministit Haradinaj, ato Jo, barrikadat. jo, jo. Ti e din që Kohën e u kryeministit mobilizu Kurti. me bage edhe edhe në këto po. Kush i pengoi edhe i ndaloi ato rrugë ilegale, alternative Nuk po që them kanë se nuk qenë o ma mirë. kontrabandës? Nuk po thojmë që nuk o ma Kush i mirë. shkatroi 14 laborator të drogës? Po gjem bre. Kush Po, i ndaloi prodhimin e kriptovalutave po. që 100.000 euro në ditë janë shpenzuar Po. energji elektrike? Kush Albin Kurti. kush i pranoi dokumentat të struktura paralele? Cila dokumenta? Dokumentat që po Po lëshohen. janë qytetarët të Republikës Kosovës, do të më pranu dokumentat e tyre. të Kosovës, po jo ty në gjem. Të Kosovës janë. Tonin, po, E po jo keni ty në e gjem. keni Tonin gjem, Jo, tonin jo, jo, gjem. jo, jo, nuk gabim je. Tonin gjem. Ga- Gabim je. E ndaloi Ha. dinarin serb. Plot Dikujna i me dhem dinar kjo. të pagu. Dikoj, Nga dikujna i dhem ma kjo. gjem shko me Dikujna pas i- dinar ki sa dush dhe Zyrtarisht nuk e atje. kin qarkullim, zyrtarisht nuk e kin qarkullim. Rëndësi ka më hek edhe kështu. E ndaloi qarkullimin Po. me targat ilegale serbe. Targat ilegale serbe i kena për ditë në Kosovë. I Nuk i- leju Jo, bile. jo, jo. Po që më ndodh bre ndonjëherë I leju edhe në mulli, targat. edhe në mulli një kokër misri shton Plot kanë herë Targa në blue. Fushë Kosovë, Kistu, Nikshiq, Beograd, çka dush. Unë nuk i kom pa. Unë unë të nuk- tash pas emisionit plot targa shumë. Unë nuk i kom pa. Bile Ndërtimin, janë legalizu, Gjim. bashkimin e veriut në pjesën jugore, ndërtimin e dy urave, njërin për komson, njërin për automjete. Dy komune kemi atë Gjim. Veriorën edhe jugorën. Urat, po. Liqenin e Ujmanit, burimin kryesor më jetik për qytetarët e Republikës së Kosovës. U sulmu prej bandave. Po ai mos sulmu mujna edhe unë tepër. Po, pra Gjim, po, po, kur Po, thojmë sot kem moni me siguru, shku. kur thojmë kem siguru liqenin e Ujmanit, e kena pas një sulm terrorist. Asnjëherë para Kosova pak nuk ka ditëve- qenë më e fortë E vërtet, edhe më e sigurt. e vërtet, Investimet në ushtri. e vërtet. Kush e ka pa ushtri? Dronat Bayraktar, Dy. Gjim. Dy pra Gjim. dy, dy aty, Dy, dy aty, Gjim. dy aty sa po bojnë. Dy bish dy janë. A në ushtri Jo dy dy. aty aty aty, bish dy Në i kem ushtri dy, Gjim. Mirë. Bish dy i kem Ë, Gjim. Pensionet Po, kanë qenë 90 euro, po, pensioni bazik. Sa Po. është sot? po. 150 euro. E sakt. 7 herë nga 100 euro ju kanë nda pleqve që 5 vjet qeverisës Albin Kurti. Rryma dy fish, tre fish. Subvencionimi i rrymës, Ku? qysh ku? Ku Gjim? Qysh ku? Si rrymë eficiente me bleni klim 700 euro me ta E subvencionua? ka subvencionuar klimën. Jo, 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 për familjet Po. nevojë që ka subvencionu 6 muaj Po, dimër po. rrymën, që nuk kanë me pagu rrymë. Sa pagun ti Gjim rrymë sot? O, nuk merren anë me tu sa paguaj, se Kush nuk e i bëjnë po? e pagesat. Beso, nuk e di rryma, nuk po muj me thonë tash a lira. E din që strejt, është ai tu Nuk shumë. e di. Shumë është ai. Ani Gjim. janë rrit pagat, bre. Pagat. Janë rrit pagat. Sa sa përqind janë rrit Janë rrit pagat? pagat. Sa? E pe prej 90 dhe 150. Po jo, pensionë Gjim. Pensionani mirë. Pensionë Gjim. Se, a, a, nuk, nuk po duket ty shumë prej 90 dhe 150. Jo, është mjaftueshëm që një euro mjaft mirë me rrit. Ku janë lehonat? Po, Ku janë fëmia? po, Ku janë studentët? po. Çka me bo ky ma shumë për 5 vjet? Se Çka s'ke me dalë bo më ma herët shumë? Gjim. Pse s'jam bo ma herët? Pse s'je dalë ma herët Pse s'jam dalë ma herët? Po. Jo, me thonë drejtën që në 4-5 vjet jem tu negociu, jo, sot, jo nesër, po 4-5 vjet kanë zgjatë negociatat. Nuk ka konë kismet. Nuk ka konë kismet deri qatë ditë. Kur je konë në pozitë, unë po më doket tash, ti po më doket që ke dalë në Vetëvendosje i varfnu pak. A e ki jalok i varfnu? Pse i varfnu? A e ki kjerët? A e ki Ferrarin? Ato, Ferrarin e kom shit për fushatë. E ki shit? Nuk u met interesant, ka bo Butrim Temeri, ka bo Finemi, kanë bo. Po. Besa, nuk u met interesant hiç. Do më thonë, pse e pasë edhe ti? Unë tash nuk e di po se ty të kom friends Facebook, nëse po. gaboj, postimin e mramë, pra, me një tjerë shumë vjetër, vitit 84. Je kthy në old-timer? Po tash jam Vetëvendosje, jaran. Çka i bjen kjo? Kurti nuk jem, nuk vojmë për me pas. Me xhipa të zija, me kështu. Ja, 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 absolutisht. Se i ke valla kryeministri, xhipi s'bën më të meçëm. Nuk të bën më të meçëm. Sa i ka ai në shkurt? Pa, ja, ato protokoli. Aty nuk më jasën me garantu deri nesër që ose marrë në pozitë po. shtetërore. Protokol, do të më konë qata? Do të me pranu çka të vendos protokoli. Po, edhe më herë do konë më gjimë këtë protokoli? Kështu që Kosova ka përparuar. Gjithë i shkon Kosova ka rend, ka ligj, po, ka siguri. Po, që pa siguri nuk i as zhvillim ekonomik, as kurgjo. Gazi amerikan gjim? Nuk është që e kemi kundërshtu. Por o, a jem tu e marrë, a nuk jem tu e marrë, jo, jo, se kostoja është shumë, duhet me shqyrtu, me studiu edhe një herë, se kostoja është shumë e lartë. E naltë. Edhe nuk, nuk ma merr menja që është i nevojshëm, me thonë drejtën. Gazi, kur s'kena pas gaz na. Nevojshëm, po. Kur mos kena pas gaz. Se nuk do thotë që ne jem duke kundërshtuar, po duhet me studiu, me shqyrtu edhe një herë atë ofertë, po çka. Diku e më gjim, se opozita mend se nuk pret me dal me thonë e refuzoj gazin amerikan, e refuzoj ato. Jo, po të pyes ty, le ti tash opozitën. Unë tash edhe një herë. Ty po të pyes, a e pe marrim gazin po- amerikan s'pe marrim? A do të me marr ajo tash? Jo, nuk për momentin bindja ime është që nuk ka nevojë. Pse? Shtrejt. Shtrejt është. E me dhonë fal, a e kishim marrë na shqiptarët? Fal, e kishim marrë. Me dhonë fal, pse jo? Fal e kishim marrë. Fal, pse jo? Mos i kqyr ti opozitën që ju kanë dhonë fal, helikoptera këto nuk i kanë marrë. Na i marrëm që është fal, se na punojmë për qit shtet, për qit vend. E këta tjerët, po thu? Këta tjerët nuk e kanë problem, sa kushton e qysh, veç nuk bë mungu. O jaran. Do të më kqyr nuk e rrogë, vlla, vlla, qysh po mendoni jo. Jo, s'e rrogë. Jo, kotrom s'ka këtu. S'ka kotrom. Nuk ka kotrom shpëtim. Gjim. Uh, diaspora. Diaspora ka me vit shumë mirë. Por dit, nuk ka ditë zotit që nuk më thirrin ka 5-6 thirrje i kam prej diasporës. Mm. Nuk ta merr menja. Sa shumë po thrasin. Sa shumë janë gëzu që unë e kom kalu në vetë. Po thu që po flej pak, dhe më thonë, ju të bo orë gjumit pak, tash është energjia e re. Në dy. Në dy. Mes natës, po. më në pesë. Në pesë? Tri orë i kom gjumë. Për shkak të përgjegjësive ndaj popullit. Përgjegjësive, tri orë i kom gjumë, veç tri orë. Kështu që kanë me prit shumë mirë, kanë bo ftesë me shku edhe atje, me i vizitu tash. Diaspora. Diaspora. Me pas kon ti n'listën e Vetëvendosjes, a kish kalu 50% në Vetëvendosje? Po, shpëtim. E kish kalu? Po them pa modesti. Me po. çfarë matematike? Me çfarë dosh matematike, hmm. e kish kalu 51% se vetë fakti që 200.000 votues Mo. nuk kanë i kanë bojkotu këto zgjedhje. Shkaku që s'i kanë listë. Shkaku që nuk më kanë pjesë e listës zgjedhore. Dikush mund të më thonë, po ku i ke, pse nuk i ke pas ma herët tu? Ka dalë pak. Se unë ato votues, për herë të parë kam pas drejt vote në këto zgjedhje. Që i kom rrit vetë. Vetë, me dorë tua. dorë. Po. Edhe po jam shumë i sigurt që po të isha pjesë e listës zgjedhore nga Lëvizja Vetëvendosje, dikun 51 deri në 53% do të shkonte Lëvizja Vetëvendosje. Po. Po thu që 200.000 votues nuk kanë dalë veç shkaku që ti s'je kon në listë? Nashta jo krejt 200.000, po 150.000 po. 150 po. 150.000 po. Jo, keni pa që kom dalë dy ditë para zgjedhjeve, kom intervistu. Aha. Qytetarë. Po. A doni me dalë, me votu? Po. Jo, pse? Se nuk je ti pjesë e listës. E dhimshme. E dhimshme, e di që atë ditë kam pas militantët e mi, ditën ma të vështirë të jetës tyre, testin ma të vështirë, kur janë hi edhe nuk e kam pa emrin tim aty në listë janë mësu, që nga viti 2013 me po çdo herë. Qaty be? Le të rrinë gjema qaty. Qaty rrinë qaty, ka pas raste që prej diaspore më kanë ardhur nuk e kanë gjetë emrin tim, e kanë shkru emrin tim Xhemajl Hasani. Edhe i kthy sa. Kam postu në Facebook para 3 dite, mm -hmm. as që nuk Edhe pse s'i kon listë, edhe pse nuk i kon listë, emri jem ka figuru në listat e fletëvotimeve. Kështu që po, jam shumë i sigurt që po të isha pjesë e listës, 53% dikon ish Lëvizja Vetëvendosje sot. Xhem, a dhimet ky popull për shembull. Unë e prej që jam bo me ditë kom punu për këtë popull. A të dhimet kështu? Më dhimet, po tash nuk është të më dhimet, se jenë vetëdijesu, po din ka me shku, po din po. ka me orientu, po din ka me votue. Uh mhm. -huh. Edhe nuk, nuk, jem bo, nuk jam për dhimt mo. Tash... Jem kam për dhimt para 5-6 vjetë, tash nuk jam mo për dhimt. Tash domethonë ti s'ki gajle mo me, me, me gjithë votus, me m'jau spjegu programin, m'jau po, spjegu... Në më s'pari nuk jam interesum hiç mo me ju nënshtru proceseve zgjedhore, se jam lodhë me to. S'do me hi mo hiç lista? Vetëm qoftë se e sheh të arsyeshme. kryeministri i vendit ose kryetari Po. aktual zoti Bulliqi, po jom i sigurt edhe ato votat çka më nevojiten qoftë për deputet, Aha. qoftë për asamble, i marr shumë lehtë, I ki. shumë lehtë i marr. Shumë lehtë i marr, Aha. sepse jam lëvizje vetëvendosje. Edhe pse, Po thu këtu kryen punë tash partia, jo mo. jo, derisa Individi mrena qysh edhe është pse halli. deri par, kryen punë partia është normal, po tash edhe votuesit e vetëvendosjes nuk po bazohen veç prej asaj. Hajde se është vi- lëvizjen vetëvendosje t'ja vë votën. Po, Jo, jo. Po din edhe me ndëshku. po. Se shumë njerëz shpinë të Albin Kurtit janë hy deputet. Si rasti kujt për shembull Jeni- në ka vetëvendosje plot tash? raste, nuk U po përmen- ndëshkum po thu. Nuk po përmend emrin. Albin Kurti dhe lëvizja e vetëvendosje t'jap një mundësi. Po, Një herë t'jap mundësi. po. Nuk dite me punu, Aha. dytën herë të ndëshkon me votë. Okej. Kështu që unë mjafton një herë. Një herë me ma dhon mundësi. Dhe sa të kom ymër, nuk kam me mshu votuesi i lëvizjes vetëvendosje. Sipas teje, cili kishte dal në listën prej më të votuarve? Besoj që në 20 e parë, 20 e parë. 20 e parë, nuk po them. A ki kontakte tash me partinë, me bazën, ka, Sigurisht me që po, me me sigurisht, po, me po, patjetër. me qendrën këtu. Patjetër unë kam shumë shokë, shumë miq aty. Kira dhe kanë ju filluar më thash, sh- më shkruajt, me ndru Ë, kontakte. nuk kam kohë. S'ki ku, as Unë për tuta, Po t'ja pa veç unë një postim 1500 komente, shembull. Po lo, i, imagjino janë mesazhe sa mujnë me marrë private. WhatsApp, Viber, Facebook, TikTok, 2-3000 a ke komuniku me këta të Mesazhe, kryesisë këtu është e ose me me pamundshme. Po do me ato njerëz, pjesë të organizimit, pa se janë tjetër do që po, do struktura njerëz- aty, po po, më po, pjesë, ju thash edhe një herë që është unë çata i njoh aty. po, nuk kon njoh për më shumë. shembull. Shpejtim Bulliqin, Ah, po ti je të fol për degën tonë atje. për degën, Po për flas degën. për këtu. Ja, për qendër, Në qendër, Albin po. Kurtin, Alim Ramën, sekretarin që Po. më ka prit atë ditë atje shumë Po. mirë. Dona Lalloshin e kam edhe familjare. Familjare. Po, Familjare kam. Shumë mirë. Bile nana jeme ka çikën e djalit, çikës të miqës. E ti si e, Albini Glaukuna, që e Nuk kesh e di që ka pas diçka kështu që e Po theke. po vjen kështu realisht që unë babën e donës e kam djalë tezës. A keni farë ngjashmërie në talenta? Jo, në këndim, po mendoj. Ë, mujna me bon ai duhet, bile Po. pres prej saj ma boni kongë edhe mua. Okej. A i takua la me Dejonën? Ë, A e nje? Po. Edhe ku metëm, po, një natë jam po do jev, Do më thonë për këtë emra as më përgjigj nuk e, e kam edhe, thash që, për, për, familjar. por e donën, po, po atje jam po do jev, nëse s'gaboj këtë Po. pyetje, apo? Mhm. Është Abedin Zeka, Bari Selimi, ai kryetari i Rinisë, Dervisholli, Shpetimin e me qëta. Tjerë, Çka nuk kishe muj me ndryshu i- në vetëvendosje? Nuk kam çka me ndryshu. Çka kishe ndryshu? Çka kishe shti? A, a kemi shti ai projektonin që ke pas? Pistën e, Po, besoj shumë që e ski liftin edhe Besoj atë shumë pistën e skimit. besoj shumë që kanë po, Batllau. po, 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 po. Nuk është pjesë e marrëveshjes, them Jo. drejtën. Po në marrëveshje u kon kushti im ka qenë veç me mlon me punu. Qysh po gjem shkova pasi projektonin Po thash gjem. që me mlon me punu, edhe ato është paketë është kjo. Çka Po po do thu të ti? jetë super Po është këtu. në pako kjo çka po du me thonë ti. Po. Okej. Është që po. Është edhe që kjo. Është edhe që kjo po. Është teleferik. Me bon një teleferik në Edhe qendra e skimit. Po. Batllau. Po. Ka burr dimrit? A sa mërzit be për sa punë. Bjen. Punë zotit. Punë zotit. Punë zotit për gjim. Punë zotit janë këto. Po, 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 që mos më lodh shumë ti me. Po, a bjen zakonisht po më kështu? bjen Dimra. zakonisht bjen, edhe mos rrof ti ja bojmë ti qysh. Po bre? Nuk e punë. Tash ka edhe bu artificiale, kësi. Tana janë ato, kështu që mos u lodhni ju për atë. Po derisa të kryen qatë farë ski lifti, ju qatë rrugën mi me qenë skaj. Cilën rrugë? Rrugën e, për te me shku për përgjim në Malete, se unë jam Prishtinë më Pak bre, kam i krejt Qytetarët e Podujevës. Krejt pak i kam bërë. Krejt. Mi thonë drejtën, unë për 20-25 minuta, nuk e di a kemi bo 30 minuta, erdha prej Gordovci Po, në Prishtinë. Prishtinë. 30 minuta. 30 minuta. Dhe ka dalë dale. Këtu mos u gut. To mos më gut. Këtu mos u Si gut. vjet përfundon ajo rrugë? Në këtë vit po thu përfundon. Po po, sot po ju premtoj që përfundon. Edhe pse nuk jam kompetencë, unë nuk jam ministër i infrastrukturës. po- Shefi të ka thonë viti diga në këtë vit edhe hekurudha, a ka naj digë që mundna me bën Podujevë. Po është liçeni atje në Pollat që ka me u ndërtu. Me u me u bo digë, po thua? Po po po, ka me u bo diga, u nuk e kom dëgjuar deklarat të shefit tim. Po besoj shumë shpejt që se ka nevojë komuna e Podujevës edhe për një liçen E tjetër. hekurudh, gjep? Por hekurudh nuk kam nuk e di. A ka nevojë Podujeva? Ka nevojë, me dhe vetë Prishtinën edhe kryetari me aktual e ka- Ferizajn, E ka premtuar edhe Hekurudhën, trenin a? elektrik nëse nuk gaboj Mhm. gjatë fushatës. Mhm. Kështu që kjo mbetet më po, po na presin do punë shumë tjera, shumë të mëdha, Cilat shumë gjim, më të cilat rëndësishme. gjim janë punë të mëdha për këtë vend që kene me i bo shpejt. Pak të dokën që ato që i përmendën. Po ato i bo, tash Ato tjera janë, i thash që janë edhe do duke u bërë. Cilat janë duke u bo? Çka keni me bo ju që në Është- këtë mandat na me pa për shembull, po do Në jemi Podujevë, edhe po, po. Prishtinën edhe. Banimi për çiftet e reja. Hala jeni me qit temë tu marrë? Hala, po jemi tu marrë me ta. A ka nis naj Shtëpia për pleq. A ka nis Ka, ka fillu, po që ka fillu. Ku janë tu maru këtu në banesa për çifte? Janë në Han. Po, po Podujevë, po ku? Sa ka nis Xhem? Ka fillu para do dite, kryen edhe ato, çdo punë që fillon edhe kryhet. Po, më Mos u bë marak Me për emën atë Zotit, po, më me. Mos u mërzit shumë, mos e lodh shumë. A vështirë Xhem? Se si me të porosit dikush ty po, me këto po, pyetje po, me këto qëre është. Shpëtim. O, legjenda kam Xhemën. A vështirë Xhem kur kryhen këto banesa? Çifteve. E sa i nis, a mundesh me ditë, sa metra katror i nis? Ose sa blloqe i nis? Beso, unë nuk jam i thirrën. Po të që një javë, po kam qenë për ngus, pas që një javë ke. Nuk jam as inspektor i ndërtimit, po do jem. Po. Unë veç çka kom pa, nuk po muj e po. maj mend shumë do se çka kom hangër sot. Po. E mo kur ka filluar ai projekt. Edhe këto ki për ngarkesës, nuk e ki që s'don me majt mend. Nuk ka problem. Tem. Mirë, autobanin për Gjilan. Autobanin për Gjilan. Kur Xhem? Çka të kanë thonë? Kur ka mu kry? Kur ka mu kry autobani për Gjilan? Xhem, a din gjo? Xhem, a menon që kanë me u kry këto punë që kanë me, që janë proces për u kry? Cilat punë, shembull? Për shembull, që të falë më herët rruga për Gjilan, autostrada. Për shembull, tuneli për Prizren Tetovë. Për shembull, ai plantacioni i energjisë elektrike i solarëve. Janë kry për këto? Kur? Kry, vëlla. Ku përlan ti? Unë nuk përnoj së po ku përlan ti se. Sa nuk e konë në Tetovë? Në Tetovë, po ndoshta dy tre javë. A ki rrymë në shpi? Po. E çka? Po në Tetovë rrugët kështu, po them tunel me hi n'Prizren, të me dalë. Po, po se tunelave kërkush. A u kry po thua? U kry, ajo ka përfundu, ajo. Punë që ka fillu dhe u përfundu. Xhem tuneli për Tetovë, po thua u kry për Prizren, edhe rruga për Gjilan, mm. edhe stadiumi i Gjilanit. Atje nuk po muj. Nuk e di. Për besë, unë me, po menoj që janë krye. Po. Ti mund me thirrë naj ditë Alban Hysenin me vetë bre për Gjilan. Nështë e ke pa në kështu në projekt që po menoj. Po projekt e përfundu. Po, dhe kom menu, unë, unë bindja ime është që u përfundu. I përfundu? Po. Okej. Mirë. Uh, A ki me pas qit energji tash edhe në Vetëvendosje, qysh e ke pas në opozitë? Veç edhe ma shumë. Veç edhe ma shumë. Veç edhe ma shumë. Tash motiv ki ma shumë. Tash ka motiv ma shumë. Vota sa dush. Mbështetje ma shumë. Vota. Qeverinë mrapa. Sa dush, qeverinë mrapa, krejt mrapa. Kryhen punët. Veç ai e që punon, veç ai e interesum me punu. Ta ai ki. Ti për punë je gjithë. Po, I gatshëm? Jo, e dini. Në pe kur gjofit që u mundu me bo diçka. Po, le po tash që ka boll. Në mogjët madhe. Tash me ballak. Në mogjët madhe. Në pe kur gjofit kom bo diçka. Prej opozite Kom lujt një rol shumë të rëndësishëm po për mirëqenien e qytetarëve, po qoftë për ndriçim publik, qoftë për rrugë, po qoftë për gjithçka tjetër. Po. Tash, bile atë ditë kur kom aderu në Vetëvendosje thash, vjen keq që prej nga sot, lideri i opozitës kaloi se jom shqu për lider të opozitës, po do pa modesti. Aha. Podujeva mbeti pa opozitë, po çka ju duhet opozita kur unë jam në opozitë? Ja këtu, domethonë, nuk, nuk ki çka ja hek që thojmë na një spirë. Absolut. Kur jam unë aty ku duhet, Nuk ka çka i vyn opozita Podujevës. Ato kanë idhnu votues tu që i ke pas? Jo, shumica jo, ka nashta 2-3 raste më kanë thonë pse shkove. Po, u ngute. U ngute pak, po nuk kom arrit hala me jau spjegu atyne pse, qysh. Se edhe ata kanë me u pajtu. Po shumica dërrmuese e kanë mirëprit, se ka shumë prej tyne që më kanë thonë, o, veç se s'kemi pas qare në farë mënyre, të kemi dashtë shumë, e të kemi votu, se nuk të kishim votu. Aha. E tash, Pate shku dhe me lyp punë në qeveri. E ke pas një video kështu, e... te kryeministri Kurti. Të kthy me Gjermanisë familjar, pa thonë atë kryeministri kur s'ka punë, hajde te unë. Po na pa të shku. Drejtën, më shumë më shku që me jau për sensibilizim kështu ndoshta. Po, me jau dëshmu qytetarëve ato që janë pa punë që shkoni bre, po. me i me thënë inkuraju. Po. Ata që s'kan punë shkoni se Albini ju gjon punë. A ka punë të mjaftueshëm këtë vend? Ka punë mjaftueshme veç që këqyre statistikat, këqyre sa vende të punës të reja janë hapë prej që ardh Albin Kurti. Ka punë të mjaftueshme, nuk ka nevojë janë ardhë prej shteteve tjera me punu në Kosovë, e le mo për qytetarët e A mjafton që kjo pagë Xhem që e kem në Kosovë? Mjafton bre Shpëtim, mjafton tash njeri ku nuk din, e keni që thonë ma mirë me ditë se me pas. Vërtet. Ku nuk din me menaxhu 10000 euro me jau bo pagën, nuk din me ja, menaxhu. Ja, çumi pesha ai nuk po, ra ato. Nuk është keq, asnjëherë ma mirë nuk u kon jeta Po thu që ma mirë është në Kosovë se me jetu në plot vende të Evropës a? Shumë ma mirë, çdo kush që ka një shtëpi këtu, po. ka një vend pune, po. ka një biznes ose diçka, po. është ma mirë se me jetu çdo ku në çdo vend të Evropës. As ki me pagu qira, po. as kurgjo hiç, po. je ngat familjes, po. je afër vendit tënd, po. çohesh edhe bjen me njerëz të tu, po. kështu që unë inkurajoj edhe të tjerët, edhe pse veç se kanë fillu, me ardhë, me ardhë, që me ardhë, me vazhdu jetën. Kosovë. Në vet. Nuk është ma e koha këtyne herit me braktis Kosovën për një vend pune e për diçka. Punë ki sa dush, veç aje që punon, ki siguri, i ki të gjitha, mm -hmm. edhe inkurajoj me u kthy ata që kanë dalë pa dashjen e tyne. Mm -hmm. Se ka dikush që m'ja fol Kosovën nuk kthehet më këtu. Mm -hmm. Po ka edhe prej atyre që janë shku prej zori, që thonë. E këta gjenë që shkun tash kohën e fundit? Cilët janë shku kohën? Kohën e Isa Mustafës? Jo, po më tash. Ku janë vetë e fundit? Jo, tash. Shifrat janë. Ja bre, ja bre, shpejt më leni bre. S'kan shku po thu. Jo, po shkon njëri për qef bre, bre. Që po shku për qef. Unë 7 herë jam shku para në vitin e kaluar. 7 po. herë për qef jam shku. Po. Ata shkojnë për qef. Po. A veç për të ri, për qef. Po, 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 taku njerëz të vet. Me shku me jetu atje. Mhm. Po thashë kanë filluar m'u kthy prej atje të marrë me jetu çdo. Po thu këta që shkojnë për punë, gabim janë tu bo. Gabim janë tu bo. Po nasht le të provojnë, ma mirë me i ra pishman se me të met marak. Le të po. hekun marakun. Le të po. shkojnë atje, tani kthehen këtu, a s'paska me Albin Babën, se që sa mirë ne ka bo, atje s'po jetoj, ke atje s'po vërnoj, ke atje s'po punoj, ke le dalin le ta provojnë. Tana i kanë që të, nuk ka qaj vjen as Gjermania, as Franca, as Anglia, as kurkush hiç, krejt i kanë në Kosovë qëtu. Shpetim, nuk ka rastësisht me kjo bre me i fitu 50%. Puna. Gjema për thuhet ti Albin Baba? Pse jo? Kur i thonë 50%, pse mos me thonë? Nuk është që se i kjo keq kuptu. Nuk o baba biologjik në shta. Jo, bre, po, baba, edhe baba, kishe ma i madh. Ma i madhi. Po. Do më thonë, s'ka problem, me thonë. Por, çfarë problemi nuk. E, A i the atë ditë në takim? A jo? jo, atë ditë nuk i kom thonë, po herën Hera tjetër. Herën tjetër më ndodhë që i thonë. A po ki kontakt kështu të vazhdueshëm me kryeministrin apo Ë, herë pas here. Herë pas here. Herë pas here. Herë pas here. A pe sheh Albinin tash ndryshe se sa kur je kon në opozitë? Jo, me thonë drejtën, unë e kom po gjithë si Albin të njëjtë, kështu. Po, jo, si fotografia s'ka ndryshu, po, po si koncept mëna, si karakter. Normal që pak ma ndryshe, se jam qaty me to edhe. Po. Pe shoh pak ma ndryshe. Pak ma ndryshe. Dhe tash, po i arsyetoj edhe ata të tjerët pse e kam po. Si baba? Si baba, po. Aha. Se po e meritojke, po e meritojke. Po thua Albini po e meriton me thon baba, Albin baba. Po me pas dikush tjetër, cili do, kryetari i një subjektit politik opozitar në Kosovë, mhm. fuqinë politike, të Albin Kurtit. As në vorrim nuk vjen. Po thu që as n'ngushllime nuk vjen. As n'fotografi nuk pranon me dal me ty. Gjithë këtë fuqi politike, gjithë këtë fuqi edhe me pas kohë, me u marrë me çdo kan. Po, nuk e di. Rrallë lindin kësi njerëz. Që thojmë na, lumi ai për veti. Lumi ai për veti, nuk e di ku e gjon gjithë atë energji, gjithë atë motiv. Ka befasu, sinqerisht. Ka befasu. Ka befasu. Për të mirë. A ki naj porosi për uh, partitë opozitare? Partitë opozitare, hmm. kthjellen, mos t'jau ha dreqi menjen, e me bo, e mos me bashkëpunu, me shku për zgjedhje, se pasha zoti, ka me i marrë pusi. Çka e gjon, po thu? Çka e gjon? I marrëm 80% a Lëvizja Vetëvendosje, ta as pragun s'e kalojnë. Po thu gjim din 80, po tash edhe u forcu partia edhe me... Sigurisht, po, edhe populli sheh, se këta nuk janë të reflektu, nuk dojnë bashkëpunim, populli ka ditë... Çka me bo sipas teje gjim këta? Çka me bo? Çka me bo sipas teje? Me bo çka thotë Albin Kurti, votom na qit kandidat, votoja. Po thu qështu do të më po, bo? Populli ka dashë qështu i nderu. Po dhe po populli ka dashë. E ka dashë për gjysë, po? Nuk e ka dashë për gjysë të heq. Qysh e ka lënë gjim? Qysh për gjysë, bre, me 16%, me 13%, me qysh për gjysë. Kur bëhen bashkë, aty numrat në kuvend, tani... Ej, kur të bëhen bashkë, ashtu nuk ka. Po, po bashkë me qeverisë, gjim. Ta le të mbledhin met. Këta? Këta. Opozita. Le të mbledhin met, e mos të përsërisin gabimin që kanë bu para këtyre zgjedhjeve. Po thu që s'kanë pse dalin në zgjedhje. Pasha zotin nuk kanë pse dalin në zgjedhje. Po thu rezil bohen, a? Kush? Thojmë na? Hori njeri. Hor bohen. Dhe që të pikë, po thu gjim mund me shku kjo punë tash jo? Nuk i qka se qytetari sheh. Sheh. E sheh që kanë për minatit Albin Kurtit. A prej nati e kanë po thua? kanë. Se s'po na do neve populli qysh po do, po s'mund do se s'ke bo, çka ke bo ti për me dash populli. Po thu këta gjim që janë konë në opozitë nuk kanë bo kurgja? Nuk ka që s'kan bo kurgja, unë nuk e mohoj punën e kurkujna, po krahasim me ato që ka bo Albin Kurti për 5 vjet. Larg janë këta. Larg, po si. Larg janë si nata me ditë. Si nata me ditë janë larg. Po thua Albini ka bo sa krejt liderët e opozitës bashkë ose sa krejt partitë tjera? Sa krejt me i bo bashkë për ato 22 vjet Albin Kurti ka bo për 5 vjet. Për 5 vjet? 5 vjet. Po me udhëheq kjo Kosovë, pa dyshim që do ta udhëheq edhe 20 vjet, e diçka bëhet, me Kaliforni e bën Kosovën. Kaliforni. Kaliforni. Po, po, desa ka arrit me bo për 6 vjet tonë këtë punë. Po, pra. Kosova është e vogël e Xhem. Po nuk kanë dash, nuk kanë ditë. Kosova është e vogël e Xhem. Ata tjerë, edhe pak nuk kanë dash, edhe pak nuk kanë ditë. Që vjen njeri që dine, që done, që mundet, që bëne. Që ku jim na. Po thu që këtë ky vend ka me ndryshu. Veç se ka fillu me ndryshu. Fort kështu do të thonë. Ka fillu me ndryshu me të madhe. Dita ditës mes përpara po shkon. Mm. Kështu që E në qoftë se s'bohen Xhem? Çka në qoftë se s'bohen? Këto që po thu ti? Po bre bohen qështu, po gjysa janë bo. Po thu ai... Po gjysa janë bo, vlla. Ymerlia e pret? Ymerlia e pret, gjysa janë bo. Gjysa janë bo, po thua? Gjysa janë bo. Çka kanë Xhem edhe herë gjysa? Po i të përmena unë e krejt, o burrë, ta, për, ta ka çliru veriun, mas pari. Qysh a pak a? Okej. A pak a? Amerika s'ka mujtë me, me ta çliru, ta çliroi Albin Kurti. Veriun, e këta që e çliru këtë Kosovën? Pak a? Ani, jo, nuk është pak, nuk është pak, nuk është pak, unë asnjëherë nuk e kom mohu kontributin e tyne. Mm. Po, ndryshe është me qeverisë, ndryshe me edhe Albin Kurti nuk ka që s'ka bo kontribut në luftë. Jo të një që ka qenë zyre nga Adem Demaçi. Nuk jem tu diskutu atë pjesë. Nuk mund tash me thonë veç na, se ka edhe tjerë, edhe brenda Lëvizjes Vetëvendosje, ka njerëz që kanë luftuar. Jo, nuk është këtë fol për luftën. Kjo të po. fol për Kanë bo edhe ata i kanë bo dhe punë, po jo sa Albin Kurti. Jo sa Albin jo. Kurti. Nashta edhe pse, për faktin që ky ka pas fuqinë më të madhe politike. Politike. Tash të jem sinqert, ata nuk kanë pas. Mm -hmm. Kanë katër katër parti bashkë, mm -hmm. në koalicion, në qeverisje, nuk kanë mujt. Po edhe qeverisja para Kurtit dhe po më edhe kanë bashkë edhe. Nuk ka zgjat. Një mandat e pak, nuk ka zgjat, nuk ka zgjat, nuk ka zgjat. Po ata që nuk mujnë me Albin Kurtin me i bo do sene që i kanë bo ma herët. A po thu për shta kanë duar? Për që ata, për sa nuk, as nuk guxojnë me hi n'koalicion me ta. Po thua? Pra. E qysh me ecë përpara, pra, ky vend? Qysh me u, u formu institucionet? Shko mas Albin Kurtit, që ata thuj amen. Amen. Po, se do të shumë rëndësi ka mbrapa ku i shkon. Po. Këta me sy mshel do të me shku mas Albin Kurtit, se e din që nuk i çon në rrugë që s'bën. Qysh e përcakton ti Albin Kurtin, si cili lider botnor? Nuk muj me, i pakrahasush, i pakrahasush. I pakrahasush. Pakrahasush. Po thu prej gjallëve nuk krahasohet me no, asnjë lider politik. Edhe mas 100 vjetë nashta lind dikush tjetër. Ka herë ton kja, ton kja fuqi, pra këti. A po lexon Xhem tash ti se do të këtë do të me lexu, aty ku të hish në Vetëvendosje. Kom lexu gjithë, mi thonë. Po, hala tash po, sigurisht. Pak e kom shtu më shumë. E ke rrit pak. E kom rrit pak. Çka po lexon kohën e punës Xhem? Lexoj bre. Ha. Gjithçka. Filozofi më shumë. Thek, kësi klasike sigurisht. Klasike, po. Okej. Pse jo të gjitha? Cili Xhem prej filozofëve po të bën më shumë përshtypje? Ka shumë, shumë, ka shumë. Filozofia është e thellë, filozofia është e thellë. Thellë është. Unë nashta mrena dite dy tre libra i lexoj. Dy tre libra. Ja nismë përmend emra në nxën mëngjesi që vërtet. Nuk na premton as koha. Do të thonë ju gjysmën e ditës tu lexu. Po, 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 po. po. A keni obligim në parti kështu në programa? Jo, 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 kon... jo, po unë e du leximin, e du. Unë edhe e ke pa thonë fjala filozofi do të thotë dashuri ndaj dijes. Mm -hmm. Dhe unë e du dijen, edhe sigurisht, sigurisht që duhet me lexu edhe për A po lexon Xhem për veti me kon i informuar dhe a, a për popull, edhe këto e bani. Ë, mas pari për veti, po. tani për popull, se pa kon në informuar, qysh me informu popullin. E vërtet. Me kon në informuar, por me informu popullin. E vërtet. A meriton Xhem ky popull me jetu pak ma mirë në këtë vend për shembull? A ka mundësi për ma mirë? Mund mundësi ka çdo herë për ma mirë, po, po nuk është keq. Po m'u anku s'ka nevojë ky popull. Për çka m'u anku? Për çka m'u anku? Tona i kanë. Krejt. Kur ma mirë nuk janë kon, kur ma të sigurt nuk janë kon. Mos kur ma rahat nuk janë kon. Mos kanë pak shumë, tash e çuan peshë dhe peshë shumë. Tani ke po që kurkush pej keqit nuk Zullume veç pej mirave njeri. Zullume veç pej strashi kështu. Që asnjëherë ma mirë nuk u kon. Po. Asnjëherë ma rahat nuk jena kon. Mm -hmm. Asnjëherë ma të sigurt nuk jemi kon. Mm -hmm. Veç zgate zot. Zgate zot. Zgate zot. Okej. Okay. A ki me u angazhu në qeverinë? E nuk varet prej meje. Po që të hyet kështu, disponimi yt, dëshira I gatshëm jam. I gatshëm jam me dhënë kontribut, po. E di që i duna venit dhe i mm. vyj, po kjo nuk varet. Po në fakt e bën atë për venin, si për veti ti në rregull i konë ti tunaj të mbatllau, shumë rahat jam, shumë komod jam, shumë mirë jam. Të hongër mjaltë të mirë. Sa për veti, edhe 200 vjet me mi dhon Zoti ymër unë rrnoj që si mret. Si mret. Nuk e kam atë problem. Po, punu për interesat qytetarëve, shërbim qytetarëve, për të mirën e tyre, jam i gatshëm, m'u sakrifiku në qoftë nevoja edhe për president venit. Do më thonë, je i gatshëm në qoftë se propozohesh për president, me marrë këtë, është për përgjegjësi që me marrë. Patjetër që po, përgjegjësi, i dalë zot, bre, po. I del. Po qysh ta? Po i kanë dalë jo se as moni aty vetja pse si dalën. Po thu nuk nuk ka dallim mes teje. A pse çfarë dallim? Çfarë dallim? Jo dallim ka shumë. S'mujnë me ardhë ata te unë hiç. Jo, jo. Jo, jo, që s'ka dallim, kjo është. Evidente, po shihet. Po është. I gatshëm jam, po nuk jam. A menon që të votojnë edhe partitë tjera? Po s'kan ka shkojnë. Po ndashin me mbijetu qështu, por ndryshe i çojmë në zgjedhje edhe s'e kalojnë as pragun. Po thu, Xhem që nëse të propozohesh për president, je i gatshëm me kësa rruga, tani duhet në xhipa të zi, dije. A ne. Është çështje duhet me duhet me respektu. Duhet me respektu. Duhet me respektu. Por ndryshe ti e di që unë jam njeri i terrenit, po. edhe në autobus dal edhe po. në transport publik. Po. Lëvizi nuk e po. kam problem, mhm. po normal që kur ti jesh aty vendos protokolli, janë do rregulla, janë do sene që nuk mujna na as me i kundërshtu. A mendon që ishe kon një president konsensual, Xhem? Po. Domethonë nuk po, se po mandej jo, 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 edhe pse je i vesht me petkun po, politik tash. Po të bjen tash prapë me dhënë dorëheqje prej partisë. A ne qysh të shohin të arsyeshme partia. Po nuk jam i interesuar, mi thashë edhe një herë që po. jam lodh, po. Ti e di që unë kom qenë në institucione. Po. Nuk jam i interesuar, unë jam hi me i ndihmu. Aha, këtij vendi. Këtij vendi. Po në qoftë se Veç vjen puna opozita, po po zi e shohin të arsyeshme të nevojshme. Xhema, xhema. Unë jam i gatshëm. Je i gatshëm. I gatshëm. Edhe pse ka punë, përgjegjësie, sakrifice. O, ato nuk i ni hiç. Nuk i nin. Nuk i ni hiç. Okej. Kam energji të mjaftueshme pozitive. Po, moshën e ki taman. Po, Sipas përgatitje tona i kam moshën, I shkollu. kriteret i plotësoj edhe konsensuale. A ki bo gabim Xhem që ke studiu shkenca politike? A menon që Shpëtim, me thonë drejtën, shpesh herë kom thonë, pse s'e kom studiu veterinarinë, shë. Po, e ka lopën, e mjekon. Se e keni që thonë se Politika është problem. Pse bre Xhem problem? Po është problem, është problem Shpëtim se ti më njeh mua personalitetin po. tim, karakterin tim. Po. Kështu që nuk mund ka një herë me me shpëtu pa pa u stërpi ka. Prej sulmeve që gjeta, sikur momentalisht që kjo lufta hibride që është tu u zhvillu ndaj meje. A po sulmojnë shumë? Shumë. Shumë po. Jo më boj mund edhe nuk e kam problem, unë kur i jam ato dhe të më rrehin, edhe të më shajnë, edhe të bëjnë çfarë dojnë. Tash pra mendo kur të bëhesh president që ose propozohesh edhe votohesh, çka mund me ndodh, çfarë I kam menu të tëna, po nuk është nuk nuk çojnë peshë, nuk ndikojnë te unë kurgjë hiç ato. Po. Absolut. Qoftë se kanë kohë edhe natën dhe të merren me mua. Jo, A ke mendu për staf Xhem qoftë se votohesh kush? Jo herët, jo, jo, herët nuk ka një herë kurgjë kështu, diçka konkrete. Veç masi që ke pyetja jote. Po ti je i gatshëm domethënë, qoftë se vjen puna mu sakrifiku për po, këtë vend. Sakrifiku, sakrifiku. Hin jam. Po kjo është se nuk ka diçka, jo ti. Kjo. Po. Po jam i gatshëm. Okej. Porosia për votuesit tu potencial që kemi pas tash. Në qoftë se shkojmë prapë në zgjedhje. Çka i kishe thonë Xhem tash? E ke ndrru tash flamurin e Jam i sigurt që atyre larg ka m'ju dok dita e votimit, dita e zgjedhje, me shku me ju drejtu kutive të votimit me sy mshel me votu. Me sy mshel. Me sy mshel. Se e din që kom me i përfaqësu mirë. Nuk shkojnë aty me marrë një pagë në parlament, se s'kom nevojë për një pagë. Unë shkoj me përfaqësu qytetarët. A e kanë kry këtë punë këta që janë kanë deri tash? Fatkeqësisht shumica. Të krejt partive? Fatkeqësisht shumica prej tyre jo. As të Vetëvendosjes a? Po ka dhe të Vetëvendosjes, tash unë pse jo me Vetëvendosje nuk muj krejt me ka dhe prej atyre. Me një thes. Që nuk kanë lënë asnjë gjurmë. Mm. Sa kanë qenë deputet. Mm. Kështu që ndashin. Që ku jam? Përfaqësu dikush mirë, ja ku jam, që ku jam. A i ke ra pishman që s'ke dalë ma herët në Vetëvendosje? Se njeri pa hi nuk e din çka ka mrena. Po. Çka ka thonë ples, pa është i lugën veksh? Po, jam pishman. Je pishman, se s'kam kalu ma herët. Po, tash ishe deputet. Nuk, jo. Je, di për që se ki për këta, po. Po, jo, nuk vuj për me kon deputet, as kur gjë po. Tash kur e pa çfarë pritje, çfarë atmosfere, çfarë atmosfere, çfarë tu. Çfarë rani, çfarë. Normal që e ke po, Kur të shkojsh xhenet, nuk bjen men mu me onë këtë dyje. E s'kthehesh hiç mo. S'kthehesh hiç Lem që të thuj. Lem që të. Vetëvendosja si me shku në xhenet. Por kjo dyja, xheneti i kësaj dyjeje. Vetëvendosja. Vetëvendosja, xheneti i kësaj dyjeje. A ki me ndru parti? Se edhe në këtë dyje, ka xhenet. Patjetër. Një jetë mirë kur e ki. Sigurisht. Një rahati. Sigurisht. Një atmosferë të mirë. E vërtet. Ka xhenet. E vërtet. A ki me ndru jo, parti? Jo, jo, unë që 13 vjet nuk Mo, nuk e ndron ti, nuk, nuk je kështu Ja, kur të lo Vetëvendosjen e lo politikën krejt. Krejt? Krejt e lo politikën. Domethonë qoftë se e len Vetëvendosjen tash. E lo politikën. Ti me politikë, mo? E lo politikën krejt. S'ma merr menja tash me shku dikun tjetër. Me çka ishe marrë Xhemi jashtë politikës? Unë jam i njoftun me sport merrem shumë. Me sport? Me sport, edhe pse jo, me u marrë diçka me naj fermë, me po. diçka, me dalë, po, pse jo dikun, me jetu tamam qysh duhet, kështu, Mu kthy te veterinaria gjithë. Veterinaria, po. Xhem, na të urojmë fat që ke dalë në Vetëvendosje, shkoftë mbarë. Shumë, faleminderit shumë. Edhe shpresojmë që ki me konë zoni tamam i qytetarëve që Patjetër, patjetër. Faleminderit shumë për ftesën. Ishte kënaqësi me të pas. Kënaqësi edhe për mua. Faleminderit shumë. Natën e mirë.